Duhet të kalosh vendet e përcaktuara për shumësore. Dhe për të mirë i masë në shkimore, për e parësh, apo ke marrë tjetër masë për pension? Jo, jo. Nëse mos përseritet, nëse është rrezik për ty edhe për përdorës e tjerë të rrugës. Mirë pafshim. Si rrëdu duhet të kalem të vijat e parë dhe jo aty se për e shburim aksidentin. Kemi ndaluar se duhet kalosh vendin e caktuar për këmbësorët. Dhe na duhet një mjet identifikimi, më do marrësh një mask për shkeljen që ke kryer. Identità? Be careful, be careful.